Kur shkuan në census, unë u deklarova shqiptar, Jorgo Gorua jotu deklarova grek. Ky është patriotizmi jotë dhe shokët. Është vërtet kjo që deklaron shqiptar? Ja tha e dira martë, se tha shumë. Jo, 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 jo. A, unë po, patriotër. Oke, ecim. A është demokrat më po, shqiptarë. Pra e një analizë.